skedës ka bërë të ditur se më dy shkurt do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike në disa zona të vendit. Sipas njoftimit, ndërprerja e energjisë elektrike do të ndodhë për shkak të punimeve në rrjet. Punimet në rrjet do të kryhen nga ekipet e kedësit, ndërsa janë të domosdoshme për siguri të sistemin. Ferizaj 2 do të ndërprejet, dalja 10 këvuje vara prej orës 09 deri në ora 14, vendet, rruga e nërodimes, ujvara, frigoriferi dhe barakat, arsyeja, projekt investiv, demontimi i shtyllave të drurit dhe përquesit. 2. Ferizaj 2 do të ndërprejet, azmani prej orës 09 deri në ora 14, vendet, rruga Ferat Hashani, arsyeja, projekt investiv, demontimi i shtyllave të drurit dhe përquesit.